çmimi për të gjithë abonentët familjar të lidhur në rrjetin e OSHE-s ka qenë dhe do mbetet i pandryshueshëm. Sa gëzohesh, Eli don t'i gëzohesh gjithmonë. Shiko si u kthye. Patjetër. Jo, nuk do pres se kam punë, po do të dëgjoj. E pe me qa shpeci u kthye. Në rastin tuaj, ja, e po shikon, në rastin tuaj u deshën invertera. Jo, duhet të kishe inverter që të mbaje, që të mbaje atë dritën e kuzhinës, mos të nëroheshin kalamajt. Për ka arru e Lidoni, se kanë kalu 9 vite. Është mësu me drita tani, nuk... Pse? Dëgjoj, unë kam kënaqësi. E Lidon, si si shëdje ke kjo tryeza energjetike? Dija, unë nuk e prisja ministri hije energjetikës mos ishte.